Spari besoj bjëm dhe akord gjithë që kjo është një ditë e mirë sot për opozitën, pas bashkimit apo aktit bashkimit në diversitet partiz demokratike, sot kemi dhe bashkimin e të gjitha forcave që janë deklaruar në opozit, pra të gjitha partive politike, duke formalizuar ato që preko është flitej federatën e opozitën opozitës së bashkuar. Në dy vite, opozita e përqarë ka qënë durata më e mirë për qeverin e edhi ramës. Dhe sigurisht që cili do që është i përgjeshëm në raport më atë që presin qytetarët dhe interesin e, e qytetarëve, sot ka marrë një mesaj të mirë që jemi bërë gjithë bashkë spari për të kundështuar deri në rëzimin qeverin e Edi Ramës dhe zdyti për të bërë një alternativë serioze dhe besushme për shtetarët e shqiptarë. Ka qënë besoj e hapur diskutimi për gjdo parti, sigurisht që cili do pastaj është i lirë nëse dë dë, dëshiron apo jo të bashkohet federatës opozitare si që ju e gjuat, ka qenë iniciativë e partive aleate, cila sigurisht është mbështetur me njerë nga partia demokratike e Shqipëris, dhe kanë qenë aleatot, kërësit zoti Duka, që ka kontaktuar me cilin dojtë që ka gjukuar a i se është parti opozitare. Uh, ju sot pat uh, partit uh, uh, që janë deklaruar dhe janë vendosur atjen në opozitë. Zoti Bardi, Zoti Basha pak ko më par ka deklaruar se është koa për armë pushim. Uh, në vazhdim të kësajt, a mendoni se Zoti Basha do duhet këtë vënd në këtë të rez pra në bashkimin e federatës o opozitës e, si e ri për sëris, cili do që është në opozit, në djehet në opozit, e vetë mja rrugë për të forcuar, është të bëjmi të gjithë bashk, sigurisht në diversitet, sigurisht bashkuar rreth ideve, mi po unë nuk shikoj asë një rrug tjetër për të përbalur me një qeveri e cila gjdo ditë forcohet më tej, pra shforcuar forcuar më tej, egzaksisht edhe për shkakun e për qarjes opozitës. Pra ku dikush forcohet, ti nuk mund të copzohesh, pra krau tjetër opozita, po do duhet bëjmi gjithë bashk, për të që qënë më të fort, dhe sigurisht edhe për të ndarë ide, mendime, qëndrime dhe për të unifikuar dhe koordinuar gjithë aksionin ton politik. Së të përre ditën e tjeshme, e e sekretar me... Amerikani shtetit Zotit Blinke ishte një vizit në Shqipri, ku pati ko për takuar presidentin, kërën ministrin, disa nga drejtu e si të kërësor të organave drejtsis shqiptare, po ashtu edhe të rinë, por nuk pati ko për takuar asnjë një nga personat cilët drejtojnë opozitën, pra as partin demokratike zyrtare, as Partinë Demokratike të rithemelimit. A mendoni se është një mesaj i qartë i Amerikës, i shtetet bashkuara, se opozita në Shqipërin nuk është në dretim në dur? Si që unë besoj, nuk është qështje kohë, është qështje mesajëve që ka dashur të japi sekretari Amerikan i shtetit dhe në varsit të mesajë dhe tematikave diskutimit është ndërtuar edhe agenda. Nuk shikoj asë një shqecim në këtë drejtim, e rëndësishme për opozitën është ruajtja absolutisht e pa prekur e aliancës strategjike me shtetet e bashkurat Amerikës dhe me partnerët e tjerë strategjikë. Falem derit.